Zoti im, besoj, të adhuroj, të shpresoj dhe të dua. Kërkoj falje prej teje për ata që nuk të besojnë, nuk të adhurojnë, nuk të shpresojnë dhe nuk të duan. Më e Shenjtë Trini, Atë, Bir dhe Shpirt i Shenjtë, të adhuroj thellësisht dhe të ofroj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjninë më të çmuar të Jezu Krishtit, të pranishme në të gjitha tabernakullët e botës, në dëmshpërblim për fyerjet, sakrilegjet dhe indiferencën me të cilat ai vetë është ofenduar, dhe nëpërmjet meritave të pafundme të zemrës së tij më të shenjtë dhe zemrës së papërlyer të Marisë, unë ju lutem, kthimin në besim të mëkatarëve të varfër. O më e shenjtë Virgjëresha Mari, ti erdhe te Fatime për të zbuluar hiret që vijnë nga lutja e Ruzores së Shenjtë për tre fëmijët e vegjël pari. Na frymëzo me një dashuri të sinqertë për këtë përkushtim, në mënyrë që, ashtu si fëmijët, kjo të mos jetë një detyrë e rëndë, por një lutje jetëdhënëse. Lutjet e meditimet tona, mbi misteret e shëlbimit tonë, na afrofshin me birin tuaj, Zotin tonë, Jezu Krisht. Ashtu si fëmijët e Fatimës, ne duam t'ju sjellim fjalën e Perëndisë të tjerëve. Na jep forcën, o Zot, të kapërcejmë dyshimet tona, që të jemi lajmëtarë të Ungjillit. Ne e dimë se Jezusi jeton në zemrat tona dhe ne e pranojmë atë në Eukaristinë. Zoti Jezus, mrekullitë, Profecitë dhe lutjet që na solli nëna jote në Fatime, mahnitën mbarë botën. Ne jemi të sigurt për afërsinë e saj me ty. Ne kërkojmë me ndërmjetësimin e Zojës Fatime, që me dashamirësi të dëgjoni dhe t'u përgjigjeni lutjeve tona. Ati ynë që je në qiej, U shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullneti yt, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot. Na i fal mëkatet tona, ashtu si i falim ne fajtorët tanë. Mos na lër të biem në tundim, por na çliro nga e keqja, sepse mbretëria, fuqia dhe lavdia janë të tuat tani e përgjithmonë. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nëna e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, ashtu si ka qenë në fillim dhe ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.